Zoti, për të hedhur poshtë besimin e disa të krishterve në hyjnë orësin e të madhit Isa, urdhëron e thot. Inne methele Isa inda Allahi ke methele Edem, khalekahu min turab, thumë me kale lehu kun feje kun. Pa dyshim puna e Isa i të Zoti është si puna Ademit, të cilin Zoti e krijoi prej baltës dhe pastaj tha bëhu njëri dhe ai në qastu bë. Kuptimi, Zoti ashtu si që krijoi Ademin pa nën e pa baba, po ashtu krijoi edhe Isan pa baba. Në krijim Isa i përngjan Ademit, Ademi është krijuar edhe pa nën, por askush nuk thot për Ademin sa i është Zot, ose biri Zotit, prandaj ju o priftërintën e gjranit, me çfarë arsyetimi thoni për Isan sa i është biri Zotit, nëse duhej thënë kështu, kjo më shumë duhej të thuhej për Ademin që është krijuar pa nën e pa bab, kështu e hedh poshtë Zoti ynë besimin në hyjnorësinë e të madhit Isa. El haqqu min rabbike fela takum min al mumtarin. Ky lajmi i vërtet është treguar prej Zotit tën, prandaj mos u bëj prej turmës atyre që dyshojnë. Kuptimi, të gjitha dispozitat që të kanë ardhur prej Zotit tënd rreth lindjes së Isait dhe për pafajsinë e Marijemes janë të vërteta, por jehudinjt dhe të krishterët dyshojnë në këto dispozita, por ti o i dashurim, mos u bëj prej atyre që dyshojnë. Me këtë ajet pejgamberi është ndaluar të dyshojë në dispozitat e përmendura, vetë kuptohet ndalohet drejtësisht edhe umeti Muhammedit alayhi salam të dyshojë sepse dihet që pejgamberi nuk do të dyshonte në këto njoftime, por ajeti drejtohet pejgamberit me qëllim që të forcohet ndalimi për dyshim. Zoti me madhërinë e vet pasi tregoi që në fillimin e kësaj sure edhe deri këtu arsyet për të hequr të krishterëve dyshimin në lidhje me çështjen e Isait e të Marijemes, pasi tregoi edhe argumentet e qarta për njësimin e vet për të urdhëruar pejgamberin që të thras në malkim ata që këmngulin në mohimin e së vërtetës, urdhëron e thot. Femen haxhe ke fihi min badi ma gje e kemi në la ilmi fe kul te alu, në dou ebne e na wa ebne e kum wa nisa e na wa nisa e kum wa enfuse na wa enfuse kum thumme në btehil, fe në gjallanat Allahi alel ke dhibin. Kushdo që të polemizoj me tyre çështjes së Isait, pasi ty të erdhi dituria, pasi ty të zbritën argumentet dhe pasi ti u tregova atyre, u thuaj kundërshtarve e ani të thrasim mbi tan dhe mbi tuaj, gratë tona dhe gratë tuaja, veten tonë dhe veten tuaj, të mblidhemi në një vend dhe pastaj të lutemi Zotit që të lëshoj mallkimin mbi ata që gënjejnë. Shpjegimi i ky ajet quhet ajeti Mubahales. Fjala Mubahale do të thot lutem seriozisht për mallkimin e tjetrit. Kur pejgamberi u akëndoi këta jetë priftërimve të Nexranit, ata shikuan shoku shokun, dolën jashtë xhamis dhe i thanë kryetarit të tyre, "Ç'i thua ti? A të bëjmë Mubahale me Muhamedin?" Kryetari që quhej Akil u tha, "Për Zotin e vërtetë dhe ju e morët vesh se Muhamedi është profeti i vërtetë dhe e kuptuat se fjalët e tij janë të drejta. Pra nëse do të bëni Mubahale me të, do të rrezikoheni sepse të gjitha kombet që i kanë bërë Mubahale me pejgamberët e vet janë zhdukur." Prandaj sonte i kërkojmë leje për të menduar rreth kësaj pike, pastaj nesër i themi ç'kemi për t'i thënë. Priftërinjt hynë përsëri te pejgamberi, kërkuan leje që të mendoheshin mirë për atë punë, ai u dha leje, atë natë priftërinjt u menduan dhe vendosën t'i thoshin pejgamberit, ne nuk bëhemi mysliman, por do t'japim haraç 2000 palë rroba të kuqe në vit dhe 30 këmisha hekuri, me kusht që të mos na hapësh luftë dhe ne të shkojmë etërim në vendin ton. Të nesër men pejgamberi u bëgati për Mubahale, vuri në kokë tajën e zez, thiri pran gratë veta, bijën e ti të madhen Fatime dhe djemë të saj Imam Hasanin dhe Imam Hysenin, thiri edhe Imam Aliun dhe Selman Farisiun, por priftërin të erdhën dhe i treguan vendimin e tyre. Pejgamberi e pranoi vendimin e tyre dhe lidhi paqe me ta. Prej këtij ajeti kuptohet se bijtë e vajzës janë si bijtë e vet. Pejgamberi, duke mos pasur djem, u detyrua të thoshte priftërinjve të thrasim djem tan dhe thiri pran vetes nipat e tij të nderuar, Imam Hasanin dhe Imam Hysenin. Prej ajetit nën kuptohet se lejohet mallkimi gënjeshtarve, mohuesve, keqbërësve, por pa caktuar ndonjërin me emër. Për shembull, lejohet të thuhet mallkimi i Zotit qoftë mbi gënjeshtarët, por nëse përmendet ndonjë me emër nuk lejohet përveç atyre që dihet se kanë vdekur mohues. Zoti me madhërinë e vet pasi tregoi punët e të madhit Isa se ai është robi i Zotit e i dërguar prej tij si dhe lindjen e tij të jashtëzakonshme pa baba, për të treguar se edhe këto ngjarje janë të vërteta, urdhëron e thot: Inna hadha lahu al-qasasul haqq wa ma min ilahin illa Allah wa inna Allah lahu al-azizul hakim. Këto njoftime që u treguan deri tani pa dyshim janë njoftime të vërteta. Nuk ka tjetër të adhuruar veç Allahut, sepse Allahu është i vetmi ngadonjues e punëbukur, Hakim, që vepron me dije të plot, Hikmet. Shpjegime: fjala qasas është shumë si fjalës qissa,
që do thot lajm që t'jep zgjime këshill për t'u udhëzuar në rrugën e drejtë dhe që të tregon edhe mënyrën e shpëtimit prej ndëshkimit të Zotit. Njoftimet për ndodhjet e Isait e të nënës së tij, si edhe njoftimet e tjera janë të vërteta dhe i shtyn njerëzit në rrugën e mbaru japin një zgjim dhe i nxisin të mendojnë për fuqinë e plotë të Zotit. Ky ajet hedh poshtë edhe një herë besimin e disa të krishterëve që thonë se Isa është Zot ose biri i Zotit, Zoti na falt, duke thënë, s'ka Zot tjetër veç Allahut, ai është i vetmi ngadhënjuesi që vepron me urtësi. Por si mund të jetë Zot Isai që nuk i ka këto cilësi. Fe in te wallu fe in Allah alimun bil mufsidin. Në qoftë se ata kthejnë shpinën, nuk pranojnë të vërtetën, le të mos e pranojnë sepse ata kanë qëllim të nxjerrin gatresa, por Zoti i njeh mirë gatrestarët. Shpjegime. Bejzaviu thot se ky ajet ka ardhur për të friksuar kryengritësit që nuk e pranojnë të vërtetën sepse në vend që thoshte Zoti di ata, alimun bihim, ka thënë Zoti njeh gatrestarët. Me këtë do thot se ata që nuk e pranojnë të vërtetën dhe nuk pranojnë arsyen edhe pasi ajo u tregohet do e mos që ata kanë qëllime ngatresash, duke u turbulluar mendjen të paditurve, por nuk kanë ndonjë vlerë që ata nuk e besojnë të vërtetën sepse Zoti di plotësisht qëllimet e atyre që duan të prishin besimin e vet dhe të vegjëlisë dhe prandaj Zoti do t'u jap ndëshkimin e merituar.